Pas publikimit të dekretit të Greqisë për shtrirjen e kufirit detar në 12 milje në Jon, ka reaguar presidenti Ilir Meta. Me anë të një postimi në Facebook, kreu i shtetit shprehet se deri në këto momente nuk ka asnjë njoftim apo kërkesë zyrtare që të sugjerojë ndërprerjen, pezullimin apo përfundimin e procesit të negociatave dypalçe nga ekipi negociator apo nga qeveria shqiptare. Për çdo zhvillim që lidhet drejt për drejt apo ndikon në procesin e negociatave për delimitimin e hapësirës detare nëpërmjet dy vendeve, kam kërkuar informacion shterues dhe analizë të plotë të qeverisë shqiptare sipas përgjegjësive që i takojnë sipas ligjit, shprehet kreu i shtetit. Ai rikujton edhe një herë përfaqësuesve të gjithë institucioneve detyrimin dhe përgjegjësinë për përputhshmërinë e plotë të veprimtarisë së tyre kushtetuese dhe ligjore në shërbim të intereseve shtetërore dhe kombëtare. E në fund, Meta siguron të gjithë qytetarët se nuk do të lejojë për asnjë moment të cënohet interesi shtetëror dhe kombëtar i Shqipërisë nga cilëdo individ që keq përdor autoritetin e deleguar nga populli shqiptar. Dy ditë më parë, kryeministri Rama tha se zgjerimi i Greqisë në Jon është një drejtë e vendit fqinj. Ai publikoi edhe dokumentet e të njëjtit vendim të marrë nga Shqipëria 30 vjet më parë. Sipas Ramës, nuk ka asnjë shitje të detit, ndërsa kufiri do të vendoset në gjykatën ndërkombëtare.